Ju falenderoj përzemërsisht për praninë tuaj sot këtu dhe shpreh kënaqësinë deri në madh që takohem me ju. Takohem me ju në këtë vend historik. Takohem me banorët e Slovës, të cilë treve cila ka kontribute thelbësore në historinë e Dibrës dhe historinë e kombit shqiptar. Unë u marr leje ju në këtë moment të ftoj, sepse sot është dhe dita europiane nderimit të viktimave të regjimit komunist dhe nazist, të ngrihemi të nderojmë viktimat e diktaturës komuniste, por dhe të nazizmit në Shqipëri, shqiptarët psuën më shumë se çdo kom tjetër nga regjimi i tyre barbar stalinist në 46 vite. Europa ka përcaktuar 23 gushtin si ditë nderimit të tyre. Kam nderë të madhë që më lidhemi këtu para monumentit kushtuar njërit prej tribunve më të shquar të kombit shqiptar Elezi Sufit, Isuf Xhelilit, tribuni cili qëndroi me një guxim, trimri dhe mençuri të jashtëzakonshme në mbrojtje të Dibrës, në mbrojtje të Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Ne shqiptarët në historinë ka ndjekur rreziqe, ç'është e vërteta. Kemi patur fatin të kemi një pozicion gjeografik shumë të lakmueshëm, por të kemi dhe fqinj të cilët më shumë se çdo gjë tjetër kanë lakmuar trojet tona. Në këtë aspekt, lufta dhe vepra e Elezi Sufit mbetet frymëzuese sot e përgjithmonë. Në trevat shqiptare, pasi moren 2/3 e trojëve fqinjë tjerë, Dibra ishte, e vërteta është, bashkë me Hasin, Lumen, më e lakmuara. Nuk u kënaqen me atë coptim dhe atë padrejtësi, por vazhduan serbët në përpjeket më të mëdha për ta zgjësuar Dibrën. Në këto betejë, në këto përpjekje, askush nuk luftoi më me guxim dhe më me trimëri se Elezi Sufi, Isuf Xhelili dhe burrat e kësaj treve. Atëherë Shqipëria ishte në rrezik të madh. Dhe secili prej jush mund të pyes, po si ka mundësi që dhe sot ne mlidhemi këtu dhe shpallim se Shqipëria është në rrezik?
a e shpikim ne këte, apo themi një të vërtet, një realitet të hidhur. Pasi dolem nga diktatura komuniste, 32 vite mrapa, përsëri rreziku qëndron mbi ne si shpata e Demokleut. A jemi sot në rrezik apo po e teprojmë duke shpallur një gjë të tillë? A është Shqipëria në rrezik? A është Dibra në rrezik? Apo është një teprim? Le të referohemi fakteve. Një komb që humbet me shpejtësi, banorët e tij, antarët e tij, është në rrezik dhe rrezik të madh kudo. Këto 8 vite asnjë komb tjetër nuk ka humbur pjestarët e vetë sa që kemi humbur ne shqiptarët. Kjo nga viti 2014 gjersot me statistika të sigurta të bashkimit Europian, vetëm në zonën e bashkimit Europian janë larguar nga Shqipëria 724.417 shqiptar. Pa llogaritur sa kanë shkuar në vende të tjera të botës. Po u jap një shembull tjetër. Greqia pas luftës së dytë botërore ra në luftë civile. Edhe s'ka asgjë më të keqe për një kombë se luftën civile. 1 milion grek u larguan nga Greqia. Kurse ne në një harë kohor 8 vjeçar largohemi, jemi larguar 26-27% e banorëve të këtij vendi nga Shqipëria. A jemi ne në rrezik? Pra ne jemi në rrudhje të madhe, në shkretim. Po ikin rinia, po ikin fëmit, po ikin e ardhmja, që është vërteta. Përveç kësaj, çfarë po ndikon, ose a jemi ne në rrezik? Le të ndalemi për një moment, janë disa dhëna. Në qofë se 8 vite më parë, arritëm për herë të parë në gjithë ekzistencën, ose në gjithë kohërat, të dalim në krye të gjitha vendeve të rajonit për rrogat dhe pensione. Mos harroni se kur e kemi nisë 30 vite më parë, unë isha presidenti një vendi me një rrogë $16. Ka që ishte rroga ime. Dhe arritëm, tjerët i kishin rrogat $6, $8, $10. Dhe arritëm të tejkalojmë të gjitha vendet dhe dy vende antare të bashkimit Europian. Ku jemi sot? Në fund përsëri. Pas 8 vitesh, rrogat e shqiptarëve janë më të ultat në rajon. Janë 30% më të ulta se në Kosovë, e cila është një histori disa vjeçare shteti pavarur. Por, në qoftë se ka një gjë që dërmor njerëzit, është varfëria. Që i topit njerëzit, është varfëria. Që i largon njerëzit nga vendi, është varfëria.
pse jemi në rrezik? Ne nuk jetojmë në një vend pa rezerva. Ne jetojmë në një vend me rezerva të mëdha. Me pasuri të mëdha, po pasurit të e këti vendi janë shtruar në mallkim për ne. Në vend se të pasurojnë qytetarët, pasurojnë qeveritarët. Rallë mund gjesh një vend tjetër i cili iqe. Rallë mund gjesh një vend tjetër që të ketë pasurit që kemi ne. Por ne bijem me shpejtësin rroga dhe pensione, sepse kjo qeveri ato pasuri i të shfryzon me oligarkët e saj, të cilët e pasurojnë qeverin, por mjerojnë qytetarët. Do t'u jap vetëm një shembull. Në vitin 2007 ne vendosëm rentën e mineraleve. Renta e mineralëve është një taksë e cila duhet t'u lihet komuniteteve lokale për rrugë, për shkolla, për shumë gjëra. Dhe është detyrim ndërkombëtar. Socialisti Edi Rama një vit më parë hoqi rentën. Po si e hoqi, thonë ju? Absolutisht me valigje rrëshfeti, me asgjë tjetër. E blen ata që shfrytëzojnë mineralet dhe ato gura, ato minjera nuk japin asgjë për atë komunitet, përveç aksidenteve dhe atyre rrogave të ulta që japin. Po si ndodh që ne në një vend të pasur të varfrohemi? Ndodh sepse një kilometër rrugë në Europë ndërtohet me dy në fush autostradë, me dy maksimumi 3 milion euro. Një kilometër rrugë në Shqipëri ndërtohet me 24 gjerë në 30 kilometër, më falim, me 24 gjerë në 30 milion euro. Dhe kjo nuk është fantazi. Shkoni me një çmimin e rrugës nga Iba në Farg, në gjitur me Tiranën. 30 milion euro kilometri. Mervi rrugët tjera që janë zgjerim në Unaz. 24 milion euro kilometri. Po pse? Sepse vjedhin dhe vetëm vjedhin. Çfarë ka ndodhur këtu me ne? Shteti është ndruar në një makineri të tmerrshme vjedhjes së qytetarëve. A mund të ndodhë që një kryeministër të firmos 420 milion euro për djegësat dhe të mos ketë sot asë një djegës në punë? Dhe si përgjigjet? Po, thot, ashtu firmosun fete, po ato janë qindra, janë miliarda të këtyre njerëzve e të gjithë shqiptarve. Si mund të firmosish ti, s'di se të trabëj, thot. Din, po t'i vjedh. A mund të apo jo. Dhe ndaj ikim ne, ikim shqiptarët nga Shqipëria.